500 banor të fshatit Lojme në Zapot të Kuksit për disa ditësh kanë mbetur të izoluar. Rishet e shiu të rëna gjatë ditëve të fundit kanë shkaktuar shkarjen e dherave dhe gurve, dhe si pasojë është bllokuar rruga e cila lidh fshatin me rrugën nacionale Kukës-Shishtavec. Banorët bëjnë thirrje për pastrimin e rrugës, pasi sipas tyre, rezervat ushqimore janë në përfundim, dhe në rast të emergjencës shëndetësore, e kanë të pamundur të marrin shërbime në spitalin e qytetit. Lojme çfarë problemi mor burrin, na mshël që di javë. Nuk na bë kërkush mas, as bashki, as administrator komune, na e dim se kemi administrator. I bëjmë thirrje, vënë me të fadroma që tonë, jo tutë na me hinë, na nuk i na të tutë, si na të jetu, që tonë, e ka na të tutë me hekë. 10 metër kub dhejës janë bloku. Jemi, këtë, në gjithë dhe gjithë jemi në katastrofë. Duke fillu të baza ushqimore, të ushqimet për njërzit, për cmunt, për rrugëtimi. Kemi ngellë të izolum ka 2 javë ditë që nuk na bje kërkush mas. As nga qeveria, as nga bashkia. Gjithë ditë që kemi kam kukës, u drejtona sa në prefekturë, sa në qarkë, sa në bashki, na kalzen zirë të njën e tjetrit. Asnjë nuk na jep rrugëzidhje. Po e pa mund me të kalesh në kom, jo me njërë cmu. Rruga që lidh fshatin Lojme me rrugën Kukës-Shishtavec është rreth 6 km e gjatë dhe nuk është asfaltuar. Sa herë që ka rishe të dendur a shiu, sjell probleme të shpeshta, duke bllokuar banorët e zonës.